Vision Plus ka siguruar pamjet ekskluzive të momentit të ekzekutimit mafioz të 40 vjeçarit Hekuran Billa. Ai u vra me një armë automatike me silenciator me 11 plumba brenda automjetit të tij tip BMW X6 në zonën e komunës së Parisit. Në videon e siguruar shihet se autorët e krimit e kanë ndjekur me makinën tip Benz viktimën deri në momentin që dy mjetet kanë qenë paralelisht dhe kanë hapur zjarr. Si pasojë e plumbave, Billa ka humbur jetën në vend. Pamjet e kamerave të sigurisë tregojnë gjithashtu lëvizjet e 40 vjeçarit dhe të autorëve. Mjeti i Billës në momentin kur është qelluar është përplasur me makina të tjera. Në këtë moment autorët të siguruar për ekzekutimin janë larguar duke ecur indietro nga vendi i krimit. Në video shihen edhe momentet e panikut të krijuar tek qytetarët, pasi zona është mjaft e populluar. Sipas burimeve policore, mjeti i tipit Benz që u përdor për vrasjen rezulton të jetë i vjedhur në Kukës. Gjithashtu edhe targat e përdorura janë vjedhur një vit më parë në Laç. Autorët pas krimit janë larguar drejt pezës së vogël ku kanë ndjekur automjetin, brenda të cilit është gjetur edhe arma. Policia ka ngritur dyshimet se autorët mund të jenë vrasës me pagesë. Hekuran Billa, i njohur ndryshe si Herland Bilali, ishte një emër i njohur për drejtsinë angleze. Ai u dënua me burgim të përjetshëm për vrasjen e Prel Markut, ngjarje e ndodhur në vitin 2006. 40 vjeçari u shpall fajtor për tre akuza, vrasje mbetur në tentativë si dhe plagosje me dashje. Billa u ekstradua në Shqipëri për të vuajtur dënimin, por u lirua vitin e kaluar. Ka qenë pikërisht gjyqtarja e Krujës, Engelejda Hoxha, ajo që e ka liruar nga qelia. Gjyqtarja i pali 5 vite duke e nxjerrë me kusht. Engelejda Hoxha është gjyqtarja e shumë përfolur për boshatisjen e burgjeve duke liruar persona me rrezikshmëri të lartë. Ajo i ka dhënë lirinë ish-antarit të bandës së Durrësit Endrit Dokle, duke shuar dënimin për jetë. Gjenci Tafilit i dënuar për vrasjen e komisarit të policisë Arben Zyluftari, si dhe Ilir Pajës, të cilit i kishte mbetur mbi një vit dënim. Inspektoriati i lartë i drejtësisë ka nisur verifikimet e fakteve për dënimin me burg të përjetshëm për të parë nëse ka ose jo shkelje ligjore në rastin e lirimit të Hekuran Billës.